Shpejtësia e lartë mbetet një ndër faktorët kryesor të shumë aksidenteve të ndodhur në qarkun e Durrësit. Vetëm përgjatë autostradës Durrës-Tiranë pothuajse shënohen aksidente të ndryshme në çdo ditë. Te i kalimi i shpejtësisë dhe mos respektimi i rregullave të qarkullimit vazhdojnë të marrin jetë njerëzish, edhe pse shpejtësia minimale në autostradën Durrës-Tiranë është 90 km në orë, të rrallë janë drejtuesit automjeteve të cilët e respektojnë ata. Me të njëjtën problematik hasen edhe banorët e zonës së Ishkënetës. Aksi rrugor i cili nis nga rreth rrotullimi i Ishkënetës deri në afërsi të mbikalimit të Shkozetit, cilësohet si një nga akset me rrezikshmëri të lartë. Banorët e kësaj zone tregojnë se shpeshherë drejtuesit automjeteve nuk e respektojnë këmbësorin, duke vënë kështu në rrezik të plot jetën e tyre. Edhe pse ekziston sinjalistika për këta të fundit, në të shumtat e rasteve, kalimtarët ndihen të rrezikuar pasi janë dëshmitar të shumë ngjarjeve aksidentale, po në këtë aks rrugor. Po vetë si ka, se mbi kalim të s'ka, semaforin një pjesë e respekton, një pjesë nuk e respekton. Ka momente se dhe vida e barda du respekto, këtu nuk respekto kusht. A me të kushe semafori, a i vje me një shinë. Faktikisht, mirë është policia tre çakëlluaj kanë hekë kësaj rrugë, se rrallë shifet. Atë rreziku vjen, se fëmija fëmi. Ashtë ja, kujdes që të kaluë, jetë në rrugë. Bashkia po prefektura kanë bërë vjetë e barda, po poptin nuk është edukuar së kërës në rrështë në përbërtë. Për këtë arsye, e rrështë i shef, vjetë e barda, kërëm për vjetë barda. E rrështë i shef makinë dhe aty e kalohë, basë në alë makinat. Jo, makina të hersë, ne të kalu. Pra mungesa është vetëm ke popli. Ke popli nuk e ka kuptuar drejt të vjetë të zbatojë rregulloren. Qytetarë të shumtë në zonat ndryshme të qytetit bregdetar kërkojnë bashkëpunim më të thellë mes punonjësve të policisë rrugore dhe këmbësorëve, pasi vetë qytetarët e pranojnë se në shumë raste abuzojnë me sinjalistikën duke e shkelur atë. Qytetarë, kalon te vijat e bardha? Po, kalon. Kaloj, po kujdes don se ecën edhe me shpejtësi. Po vetë do të jemi ne të kujdesshëm. Problemi nisë që nga kultura e përdorimit rrugës. Së dyti, nga obligimet e poshetit lokal. Pra, po që kosh rrugët janë të pavizuara, po që kosh rrugët janë standarteve. Standartet e rrugëve në për interurbane janë lenë me për dëshrua. Shko Durrës, Tiranë, po të janë këthim, ato, ajo superstrada është skandal. Masat duhet shtrëngohen, jo thjesht masat për një parkim, jo thjesht masat për një kalim shpejtësie. Çdo gjë këtu është hamullt. Qytetari don të kalojë vjet e bardha, nuk ka vjet bardha. Nuk makina nuk respektojnë qytetarin. Duhet të kalojë vjet e bardha, ai kalon me shpejtësi. Nuk ka vija bardh një harro semafor për pat një kamër që gjithë makina që nuk respektojnë vjen e bardhë, qytetarit penalizohet direkt për penalitet tjetër shumë i lartë. Pra, e gjithë kjo ka si përfundim gjakun që e përdit që lahen rrugët tona.